Mi pas ngo babës tonë ati rahmetlis. Kujna? Ati rahmetlis. Baba, s'ka ky babë, sikur unë që s'e kam nanën, a? Jo, ti jaran. Unë e babë e nonë i kam gjallë dytë. Po ky baba yt i pas ka hypë s'kia. Po një hajt shko verre, dalim me pastrujnë, a qa ne e. Hajde. Merre. Ka pja nisëm. Hajt që aty një herë se pas ka shumë. A një hajt nisja i pari. E, merhum zbegu, merhum zbegu. Të kom kallzune. Ha. Mo mos e lem pun, po ti ke menu që unë po ja kam inatin. Me një gisht e ke qu, me dhe s'ke me mujtë me ullet farqike. Mojnë me është po të thotë që këfisi. U takova me një farë shepat të emin drejt që hanë. Uka, uka, zi shepat emin, një farë uke, me keme djallë të vetin e dha, bani të fola babës Hamzës, ai po të njofka, si që të shaj kish të shok, tha zi aranë, si qka, për ziti diçka, se mu vesh as vetë. Uka. Uka, uka, tha. Pse për një? Lavi jam, Uj, motra, erdha. qa ki që i mërzit? Jo, kur gjon po jam bu marak për ty. Po vllavi jam ku je bre ti? Sa jam të të lyp? Sa nej, sa knej? Jam lodh. Po ku ke ti, oj motër? Po e rrejti, dhe Po pe di, pe normal. di. A te di pse ajo i ka bo dy reja për veti, e u bo gjyshe 100 me herë, motër, motër, po vallohi ka një herë kogja do thuma i ka dhe ajo. A te lipish në motër, nuse për fisin, tash vallohi, po na lusin, po s'po dojna. Sa u bo marak e nana edhe bobi për ty. Sa maj? Bile bile bobi më s'ka dali me të lyp në për ora. Që në për ora, po unë s'jam me ora më i me lis. Pse ata të nejsana? Valla unë s'di gjë, veç u bo marak edhe nana edhe krejt shpia. Po po shkoj për e thirri nanën në atë dhomën tjetër e ta gëzoj pak. Ta kisha pas bilom nanën. A naj vlla, a naj motra. Po jo me si qyqja në rem. Pa kërkonin hiq. S'po kam as llaf, as një dert me kanë me kajt. S'po kam as bukën me kanë me hangër. Po shkoj te India Libade. Nashta ishalla nuk e zatë edhe qatë burrin e sajna. Se ti shi shumë qerën e ranë. Se shoqe. Ngoshe po të thëmë, kësi e hovi ki shku. E ki po, tjetër herë, kamer mës me qitë prej shpijës pa na kallzue. Se ju të rejet pasha nonën s'pe kini gajle. Dilni, a bëhet nona maraka, baba maraka, vllavja, motra. Se më si shkon që ke me lisa, s'di që kisha bo për bi. Kape. Jo, kape tash ti punoj, se ti e murre. Qysh me une? Po dhe që tash ti punova jam lodh. Ti ai gore po ban me mua. Jo, s'po baj. A edhe ky djalë. Ma këputi shpirtin. E përmeni nonën e vetë. Kom të ndhej për mishtini. Ti shkon ajo gjallë.